Ambasadori i delegacionit evropian Ettore Sekuj është drejtuar ministrit të jashtëm Ditmir Bushati duke e quajtur një mik, ndërsa pozicioni i tij i ri do të jetë drejtor në Ministrinë e Jashtme të Italisë, nga ku Sekuj pranoi se do të vazhdojë bashkëpunimin me Shqipërinë. Në pozicionin tim të ri, do të kem mundësinë dhe privilegjin në vazhdimin e punës me Shqipërinë dhe për Shqipërinë. Të punoj me, nëse më lejohet të them, e të kem liri të shprehem kështu, me miq, si ministri Bushati. Ndihemi trishtuar, por njëkohësisht edhe angazhuar më shumë se kurrë ndaj Shqipërisë. Para disa ditësh pata një takim me komisionerin Fylle, i cili më tha se tashmë rruga e Shqipërisë për tek statusi është një rrugë e qartë dhe e pastër. Ditmir Bushati falenderoi ambasadorin për mbështetjen e tij të palodhur dhe konfirmoi se pozicioni i ri i Ettore Sekuj do të mundsojë vazhdimin e këtij bashkëpunimi. E them me bindje të plotë që kam një keqardhje dhe do doja që në rastin e ambasadorit Sekuj të mos kishte terma kohor, për shkak të njohjes së tij të thellë të realitetit shqiptar. Ambasadori Sekuj është besuar një detyrë shumë rëndësishme, siç është ajo e drejtorit kabinetit të ministres punëve të jashtme të Italisë, dhe do të jetë një augur i mirë edhe për çimentimin e mëtejshëm të marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Italisë. Ambasadori Sekuj i përfundon mandati i shërbimit në Shqipëri këtë muaj. Takimi mes tij dhe ministrit Bushati ishte një takim përshëndetës.